Vendosje spore do ta luftoj islamofobinë e cila është e pamësueshme. Ashtu do ta luftojmë edhe stigmatizimin e islamit i cili bëhet nganjëherë nga politika e nganjëherë nga çarçe publike shoqërore të afërta me politikën. Kjo është gjëja më e rëndësishme. Së dyti, prej vitit 2011 ne e kemi pasur të qartë qëndrimin tonë që ne jemi kundër ndalimit të mbajtjes së mbulesës. Ka pasur tendenca për ta ndaluar atë, ne jemi kundër ndalimit, pra ne nuk do ta pengojmë një vajzë që shkollohet, a një vajzë që je mësim në sistemin arsimor për shkak se në një anë është e drejta e mësimit, e në anën tjetër është bindja jonë se është e rëndësishme çka kemi kokë e jo çka kemi kokë. Gjithashtu ne besojmë se ka një tendencë theksuar në Kosovë që të paraqitet thuse ekstremizmi islamik na qenë ka probleme më të madhe në Kosovë. Ekstremizma ka në çdo vend të botës. Ne jemi kundër të gjithë ekstremizmave, por nuk mendojmë që ekstremizmi islamik është problemi numër 1 në vendin tonë. Është problem, po jo numër 1. Ne mendojmë që problemi numër 1 është Serbia, problemi numër 2 është korrupsioni, problemi numër 3 mund të thuhet edhe ekstremizmi islamik. Po ata të cilët kanë dashur të pajtohen me Serbi, e t'ia falen krimet e asaj, ata të cilët kanë dashur që të harrohet korrupsioni, që është bërë popullit të Kosovës e përgjithshëm, ata kanë interes me e qitë ekstremizmin islamik si problemi numër 1 që më harrohet të dy parë. Ne e theksojmë që ka diçka tjetër këtu, që është problem shumë më i madh se sa atë që theksojmë ata. Islami të shqiptarët është motor, është pjesë e traditës, është pjesë e kulturës. Dhe ne nuk mund të sillemi ndaj fesë këtu, siç bën dikush në Perëndim kur ka problem me disa emigrantë. Këtu është situatë krejtësisht.